Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në radio-televizionin publik të Kosovës. Njohja e Kosovës nga Ukraina gjithnjë më shumë po bë temë diskutimi në Kiev. Kreu i Komisionit për Politikë të Jashtme të Parlamentit Ukrainas në një intervistë për RTK-n ka thënë se mbështetja që Kosova e dha për Ukrainën është një nga argumentet në favor të njohjes. Liçvendësit Ukrainas janë pro njohjes së Kosovës. Mes tyre, kreu i Komisionit për Politikë të Jashtme të Ukrainës, Oleksandr Merezherko, tha për RTK-n se vendimi final i takon presidentit Volodymyr Zelensky. Për të ndërtuar sa më shumë argumente nga Kosova, po kontribuojnë edhe gazetarët Ukrainas të strehuar këtu. Ndërko deputeti Ukrainas Merezherko ishte edhe një ndër në nënshkruesit në letrën e hartuar nga 10 diplomatë amerikane e evropiane e cila shkojnë në dorë të diplomacisë amerikane dhe evropiane e ku kërkohet mbështetje për Kosovën dhe qasje më të ashpër ndaj Serbisë. Kjo letër është mirëpritur nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Në mbledhjen e qeverisë Kurti theksoi se ky lloj i mbështetjes e forcon për kushtimin për shtensionim të plotë të situatës në 4 komunat në veri të Kosovës. Në mbledhjen e kabinetit me ministra, Kurti foli edhe për funksionimin e drejtësisë në vendin tonë. Deputeti Gjerman Knut Abraham nga radhët e CDU-CSU-s i ka dhënë mbështetje letrës së përbashkët të mbi 50 politikanëve e diplomatëve evropian-amerikan pro Kosovës. Në rrjetet sociale, deputeti Abraham ka shkruar se kjo letër është një nismë e mirë në kohën e duhur. Mbi 50 deputet në mesën e tyre dhe senatore kongresist amerikan, 10 kryetar të komisioneve parlamentare të politikave të jashtme të 16 shteteve përfshirë dhe Ukrainën kanë shprehur mbështetjen e tyre për Kosovën dhe kanë bërthirje për qasje më të ashpër ndaj Serbisë. Në anën tjetër në Beograd ka qëndrime të ndryshme sa i përket letrës diplomatëve amerikane e evropian drejtuar Bashkimit Evropian e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, derisa pushteti konsideron këtë letër si presion ndaj Serbisë për shkak të mosnjohjes së pavarësisë së Kosovës, një pjesë e opozitës mendon se letra është e pafavorshme sepse paralajmëron ndryshimin e kursit ndaj Serbisë. Në Fondi Monetar Ndërkombëtar i konsideron penges për investime dhe zhvillim ekonomik nëse mbesin gjatë në fuqi masat e Bashkimit Evropian ndaj Kosovës, përderisa nëse hiqen në afat të shkurtër, nuk pritet që këto masat të kenë ndikim në perspektivën ekonomike. Ato mund të bën penges për investimet e huaja direkte dhe zhvillimin ekonomik në përgjithsi, nëse vazhdojnë të qëndrojnë për një kohë më të gjatë, konsideron përfaqësuesi i FMN-s. Ndërsa vlerëson se kushtet makroekonomike në Kosovë për vitin 2023 mbesin të favorshme. Ekipi i këtij institucioni ka mbajtur takime me përfaqësuesit e institucioneve të Kosovës, por edhe me digasteret e qeverisë që merren me këtë çështje. Ndërkohë në Kosovë opozita ka ngritur kritika ndaj qeverisë për emrimin e Nikola Radomirovicit si drejtor në komunën e Leposavicit. PDK përmes një konference për media tha se emrimi i tij cënon karakterin e shtetit Kosovës. PDK pati edhe një kërkesë për organet e sigurisë në vend. Deliu përsëriti kërkesën e PDK-s që vendi të shkojë në zgjedhje të jashtëzakonshme. Ragmi Mustafi ka deklaruar publikisht se nga sot është emëruar këshilltar politik i zëvendës kryeministrit Besnik Bistimi. Mustafi tha se ky emrim është dëshmi e përkushtimit të qeverisë së Kosovës për shqiptarët e Luginës Preshevës. Një i vdekur dhe tre të lënduar është bilanci një vrasje që ka ndodhur mbrëm pas mesnatë në një kafene në fshatin Runik të Skënderajt, njofton policia. Dy persona të maskuar kanë hyrë në kafene dhe kanë shtën me armë zjarri, thuhet në raport. Më pas ata janë larguar në drejtim të panjohur. Policia njofton se në cilësi të provave materiale në vendin e ngjarjes janë gjetur dhe konfiskuar disa gëzhoja. Hetuesit e sektorit rajonal po punojnë intensivisht
intensivisht për identifikimin dhe arrestimin e kryesve të veprës si dhe zbardhjen e kësaj vepre penale. Flasim tani për rastet e fundit që cënuan sigurinë publike në vende cila është cilësuar si situatë alarmi edhe nga kreu i kryeshtetit për Parim Rama. A i tha se nga të dhënat që ka marrë nga policia, pas orës 12 të natës, çdo i dyti apo i treti automjet që sillet në Prishtinë është i armatosur. Për të adresuar sfidat e sigurisë publike, policia e Kosovës ka ndërmarr edhe një aksion përmes të cilit synon të rris kontrollet kudo në vend. Kjo është mirëpritur sidomos nga shoqata e gastronomëve të Kosovës. Edhe një tentim vrasi ka ndodhur në orët e hershme të mëngjesit të së mërkurës në Prishtinë, me që rast një person është sulmuar me thikë nga një i dyshuar. Kështu ka bërë të ditur policia Kosovës, përderisa konfirmoi se i dyshuari është arrestuar, ku më pas është dërguar në mbajtje. Rastet e fundit të cilat tronditën kryeqytetin janë cilësuar si alarmante edhe nga kreu i Prishtinës për Parim Rama, i cili përsëriti se është e domosdoshme policia e kryeqytetit. Kam informata për cilat i mora unë prej drejtorit të policisë, ku pas orës 12 natës, çdo i dyti ose i treti kerë që sillet në Prishtinë është i armatosën, domethënë ka ose armë zjarri ose thik, është alarmante. Domethënë pse këta njerëz mbajnë armë, për çka? Çka dojnë me bë? Me çka po merren? Këto janë çështje që duhet me uzi. Policia e Kosovës nga e marta ka filluar planin operativ goditja, i cili ka për qëllim shtimin e masës së sigurisë, respektivisht ruajtjen e rendit të qetësisë publike në tërë vendin. Nga shoqata e gastronomëve të Kosovës konsiderojnë se plani operativ i policisë së Kosovës nuk është ad hoc, pasi ka qenë një kronologji e ngjarjeve që një pjesë e caktuar ka prekur edhe sektorin e gastronomisë dhe sektorin publik. Këtë rast normalisht të gjykojmë që është një vendim i drejtë, për arsye se tash është nevoja që qytetarët të ndihen të sigurt, sepse u kriju një amullim, një situatë që turistat do thotë ishin shumë të shqetësuar edhe filloi menjëherë me ndikuar. Mentor Vrajoli nga Qendra Kosovare për Studimet e Sigurisë deklaroi se rastet e fundit tregojnë se sistemi gjyqësor ka dështuar. Ajo që apo vret, do thotë që kryesisht këto incidente përshkaktohen nga njerëz me precedent penal, do thotë se këtu kanë filluar më herët të rasti i të ndjerës marihuana ku ishte mbytë nga një person me precedent kriminal. Ndërsa pronarët e lokalit ku të premtën e kaluar u vra një person dhe u plagosën 10 të tjerë, përmes një reagimi në rrjetet sociale ka theksuar se dhuna dhe krimi nuk kanë qenë edhe as nuk duhet të jenë modeli jetesës në Prishtinë ose kudo në Kosovë. Një qytetar ka bërë një veprim të jashtëzakonshëm, ndershmërie dhe përgjegjësie qytetare pasi gjeti një shumë të konsiderueshme parash dhe me njëherë i dorëzoi ato në polici. Ky akt reflekton jo vetëm vlerat personale të tij, por edhe besimin ndaj policisë. Në stacionin policor në komunën e Gjakovës, qytetari Rësefaj ka dorëzuar një zarf të cilin e kishte gjetur në urgjencën e qytetit në rrugën Beqir Kastrati në Gjakovë dhe në të cilin ishin 8.000 euro. Parat e gjetura i janë kthyer pronarit. Qendra për menaxhim kufitar të Ministrisë së Punëve të Brendshme njofton se tek dheu i bardhë dhe mërdarja vërehet qarkullim më i madh. Në përditësimin e fundit që kjo qendër ka bërë, shihet se për të dalë nga Kosova dhe pika e dheu të bardhë, pritjet janë nga 60 deri në 90 minuta. Gjatësia kolonave aty shkon deri në 300 metra. Kurse për të hyrë në vendin ton, pritjet nuk shkojnë më shumë se 10 minuta. Pritjet të gjata për të dalë nga Kosova ka edhe në Merdare. Aty mërgjimtarët duhet të presin deri në 1 orë 20 minuta. Një dig në Norvegjinë jugore shpërtheu pjesërisht pas disa ditëve shiu të dendur që shkaktoi rrëshqitje dheu dhe përmbytje në rajonin malor, ku detyroi komunitetet që të poshme të evakuoheshin, kanë thënë zyrtarët. Vendet nordike janë përballur me stuhin Hans, e cila ka shkaktuar shkatrim të gjerë në të gjithë rajonin ditët e fundit. Në Suedi, përmbytjet shkaktuan dëme në qytetin turistik të skijimit Are, duke shkaktuar rrëshqitje dheu dhe duke dëmtuar rrugë dhe shtëpi.
Në Norvegji, rrëshqitjet e dhëut quhen në evakuime. Këto pamje tregojnë përmbytjet e përhapura në Doka. Ndërkohë, diga e lumit Gloma ka shpërthyer pjesërisht dhe ka bllokuar hidrocentrale. Autoritetet fillimisht menduan të hidhnin në erë një pjesë të digës për të parandaluar përmbytjen e komuniteteve, por ideja u hoq pasi uji më vonë e depërtoi vetë digën. Drejtoria Norvegjeze e Burimeve Ujore dhe Energjisë përmirsoi paralajmërimin e saj për përmbytjet dhe rrëshqitjet e tokës nga ngjyra portokall në të kuqe për pjesë të Norvegjisë jugore. Kryeministri norvegjez vizitoi zonat e prekura ku deklaroi se kur shiu do të ndale do të filloj një sfidë tjetër, uji duhet të dalë jashtë, tha ai. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Mirupafshim.